Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik, po fillojmë edicionin informativ të orës 22. Ka përfunduar pa rezultate konkrete në Bruxelles. Takimi mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me ndërmjetësimin e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme Josep Borrell dhe të emruarit të posaçëm të Bashkimit Evropian për Dialogun Miroslav Lajçak. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti deklaroi se në takimin e sotëm në Bruxelles ka propozuar një deklaratë të paqes mes Kosovës dhe Serbisë që konsistonte në 6 pika, por e cila është refuzuar nga pala serbe. Unë sot propozova fillimisht një marrëveshje të shkruar me 6 nene si një deklaratë të paqes mes Kosovës dhe Serbisë që u refuzoi. Por atë çfarë kisha kërkuar herën e kaluar, që të kemi një deklaratë të paqes, e kam përgatitur në mënyrë të balancuar me një tekst me 6 nene, mirë po u refuzua ende pa u lexuar. Dhe për mua kjo tregon se mosgatishmërinë të marrëveshje, me qenë se u refuzua pa u lexuar fare. Gjithashtu, zëvën kryeministri Pislimi lexoi 11 pika që paraqesin 11 barrierat që i vendos Serbia ndaj Kosovës në aspektin tregtar, edhe ne kemi kërkuar që ato të eliminohen, mirë por nuk dëshironin që të dëgjonin as për këtë. Kur ishte të dakordimi për një deklaratë të përbashkët, ne ishim dakord për pikën që në fund të muajit gusht të takohen në kontekst delegacionet e tona, gjithashtu të ketë një takim tjetër në muajin shtator midis krerëve të dy vendeve tona, dhe insistua që aty ku shprehet zotimi im për të paqeturit, të futet edhe fjala ballafaqimi me të kaluar. Dhe kjo u pranua në një mënyrë të zgjuar nga ndërmjetësi zotri Josep Borrell, mirë po u refuzua nga presidenti i Serbisë. Ai nuk pranoi që kurse si të putët të fjallë si balafacimi me të kaluar. Unë nuk e kuptoj se pse të duhet të preksof një shtetë shumë balafacimi me të kaluarën, kur e tim se problemet i kemi nga e kaluara. Dhe me vetë faktin që merëme me qështin e të pagjeturve, përse të janë shdukur në mënyrë të vëndshme, ne po merëme me të kaluarën. Dhe balafacimi me të kaluarën se do më dëshëm, edhe i dërguari i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak e konfirmoi se takimi ka përfunduar pa asnjë rezultat. Good afternoon. Today, the High Representative Borrell and I sot përfaqësuesi i lartë i BE-s, zoti Borrell dhe unë, patëm takimin e dytë të dialogut me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Ky takim u mbajt një muaj nga takimi i kaluar këtu në Bruxelles. Takimi ishte i vështirë, në të cilën u shfaqën dy qëndrime krejtësisht të kundërta nga të dy anët për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe përpasoj, ne kemi arritur fare pak progres në takimin e sotëm. Disa propozime konkrete janë diskutuar, por e vetmja gjë që mund të raportoj sot është dialogu do të vazhdoj. Palët janë dakorduar që drejtuesit e negociatave do të mbajnë takime për gjatë çdo muaj, i lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të adresuar çështjet aktuale dhe për të përgatitur takimin e nivelit të lartë në kohë të përshtatshme. Njëkohësisht, të dy liderët janë dakorduar që të takohen sërish në shtator. Për ne, Bashkimin Evropian, është shumë e rëndësishme që të nënvizojmë se ardhmja evropiane për Serbinë dhe Kosovën varet nga normalizimi i marrëdhënieve të tyre. Ne presim nga të dy palët që të punojnë së bashku për të tejkaluar të kaluarën dhe për të zgjidhur të gjitha çështjet që qëndrojnë mes tyre.
Kuvendi i Kosovës mbajti seancën e radhës dhe përveç debatit të ashpër mes deputetëve të opozitës e opozitës në mungesë kuorumi, nuk ishte mundur të merren disa vendime. Mes tyre dhe shkarkimi i bordit të autoritetit regulativ të Ekurudhave, pikë e cila u përcoll me akuza e kundër akuza. Kjo pasi deputetet e opozitës këtë kërkesë të vetëvendosjes e cilësuan si tërsisht politike e të pabazë. Në seancën e së hënës së Kuvendit të Kosovës pati përplasje mes të ligjvënësve nga pozita e opozita. Shkak ishte kërkesa e vetëvendosjes për shkarkimin e antarëve të bordit të autoritetit regulativ të Hekurudhave. Autoriteti regulativ i Hekurudhave ka dështuar në vënjen nën kontroll të çarkullimit ilegal të trenave nga Serbia në drejtim të stacionit në Mitrovicë. Çdo vit kemi rënje të numrit të udhëtarëve në transportin hekurudhor. Gjatë periudhës kohore 2007-2020 kemi rënje të numrit të udhëtarëve nga 417.000 në 58.890 udhëtar. Por shkarkimin e antarëve të bordit të autoritetit regulativ të Hekurudhave e kundërshtuan deputetët opozitar. Këtë propozim ata e cilësuan si tendencioz dhe të parësueshëm. Në përvojën time 10 veçarën institucionet publike nuk me ka asër të shë një opinion të tilë ka qëtë poster, për që janë i sinqert. Po ashtu rekomandimi mbështetet në referenca dhe të dhenat të pasakta, të pabazuara dhe jo profesionale. Me mirë është që arsytimit jetë shkurt, shqip, transparent, po jo pa arsye ose më arsye që tash edhe qytetari ka kuptu që janë thjeshta është vetëm për kapjen edhe të këti institucioni. Aja që pëndodh me shkarkimet e gjitha bordët, mendoj që është puro politike dhe mendoj që nuk po bazohen në argumente dhe nuk e keni dëshmuar për asë një bord që keni argumente për shkarkimin e tyre. Megjithatë, për votim nuk pati kuorum. Për shkak që nuk ka kuorum për vendimarrje, kjo pikë duhet të shtyhet, të zhvendoset. Në mungesë kuorumi dështoi sërish edhe votimi i projekt ligjit për ratifikimin e amandamentit të marrëveshjes ndërkombëtare me Bankën Evropiane për Investime, për financimin e projektit për rehabilitimin e linjës Hekurudhore 10, me që do të duheshin 2/3 e votave. Tani nuk i kemi pjesën e ministrave për prezantimin e këtyne pikave, por si që përduke nuk ka edhe korum për vendimari. Unë kësha propozu që këto tri pikat e radhës që do t'i ledzoj tani, të ishtyjmë për më vonë, kur kryon kushtet për prezantim por edhe për votim. Seanca plenare e radhës do të mbahet të enjtën më 22 korrik në orën 10. Në këtë seancë, pas deklarimeve jashtërendit të ditës, pritet të shqyrtohet projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes financiare për IPA 2020 ndërmjet Republikës së Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Ndërkohë, kryesia e kuvendit caktoi seancat e radhës para se legislativi i vendit të shkojë në pushimet e verës. Edhe dy seanca do të mbahen gjatë kësaj jave, njëra vazhdim e tjetra e re. Një prej tyre e kërkoi PDK-ja që ka të bëjë me vendimin më të fundit për taksën prej 5 eurosh për etiketat ngjitëse për automjetet që regjistrohen. Kryesia e kuvendit caktoi seancën e re plenare për këtë enjte, ndërko vazhdimi seancës të së hënës do të mbahet të mërkurën. Në agjendë gjithashtu janë futur edhe dy shqyrtime, shqyrtimi i dyti projekt ligjit për automjete, i cili ka kalu komisionet funksionale, dhe gjithashtu kërkesa për debat parlamentar nga grupi parlamentari Partisë Demokratike për tiketat në gjithse prej 5 eurot. Këtë debat parlamentar në PDK thonë se e kërkuan për shkak të dyshimeve sa i përket kompanisë. Ministri i Infrastrukturës dhe Ambientit ka shkuar me një kompani në procedura jashtëzakonisht të dyshimta dhe besojmë në kundërshtim të këtij me ligjin dhe kërkuam një debat parlamentar i cili do të paraprinte edhe anulimin të kësaj takse. Në anën tjetër në LDK AK, patën kritika për vizitat e kryeministrit Kurti jashtë vendit. Pra, ajo që ka kërku dhe proklamu vetë sa ishte në opozit, sot po e shkel në mënyrën më të tërpshme, sepse nuk kam ndonjë asnjë herë që kur kryeministri i Kosovës për javë të tërë mos jetë në Kosovë, të ndodhe gjëra të rëndësishme për shtetarët e Kosovës dhe të mos
të regoj afërsim dhe ndjeshmërin e ti dhe mbi gjitha të shkojnë në bisedime në Serbin për përcuar kriterët cilat veti ka vendos. Kryeministri Kurti mendoj se ka bërë gabimin më të madh raport me takimin e dytë me presidentin Vučić në Brusel. Arsyeja është shumë e thjeshtë, ajo është zotu që të ketë raportim para, në fakt informim para dhe raportim pas, këtë nuk e ka bërë. Teme kryesis u bë dhe pengimi fjalimit të Bexhet Pacollit nga deputetët e vetëvendosjes në seancë, për çka në LDK thonë se ishte e qëllimshme dhe e panevojshme. Partia Social-Demokrate ka dorëzuar kallëzim penal kundër zëvendës ministrit të infrastrukturës Hysen Durmishi për nënshkrimin e marrëveshjes së tiketave ngjitëse në kompaninë Autokontrol Kosova. Me këtë rast, kryetari PSD-s, Dardan Molliçaj, tha se në tenderin për tiketat ngjitëse të veturave ka pasur konsumim të veprës penale. Sipas tij, qeveria e Kosovës po favorizon bizneset e mëdha duke zhvatur të mirat materiale të qytetarëve. Në një intervistë për RTK, zëvendës kryeministria dhe ministria e jashtme Donika Gërballa ka folur për reformat në këtë ministri si dhe për shumë temat të tjera që lidhen me punën e saj në qeveri. Ajo u është përgjigjur akuzave për prishje imazhit të vendit, si dhe akuzat që lidhen me siç thuhet deklarimet e saj për UÇK-n, që ajo i ka quajtur sajime të medjave. Ndjekim një pjesë të kësaj interviste. Imazhin e këtij vendi nuk e kam prishur unë. Imazhi i këtij vendi është prishur pikrisht nga ata që kanë instaluar krimin dhe korrupsionin në këtë vend dhe që sot nuk ju vjen zor të bërtasin rreth këtij fakti. Imazhi i vendit nuk tregohet duke gënjur për realitetin e këtij vendi, aq më pak duke gënjur për një realitet të cilin të gjithë partnerët tanë, të gjitha shtetet tona amike e njohin mjaft mirë. Imazhin e këtij vendi e kanë përcaktuar qytetarët e vendit me datën 14 shkurt, kur në masë të madhe me mbi 50% kanë votuar kundër krimit, kanë votuar kundër korrupsionit dhe kanë votuar me një kërkesë që kjo qeveri të luftoj për një shtet i cili në themelet e ti ka shtetin ligjor dhe të luftoj për një shtet i cili i jep drejtësi se cili qytetar. Pra, imazhi i vendit nuk rregullohet duke treguar të pavërteta. Do të jem e gatshme të përgjigjem se cilit citim të fjalëve të mia, por jo të asaj që nuk e kam thënë asnjëherë. Unë kur flas për defektet që kanë ndodhur në të kaluar, unë kam folur për individ të veçantë, të cilët jo vetëm për mua nuk e paraqesin UÇK-n, jo vetëm nuk janë ushtria qlirimtare e Kosovës, por me sjelljet e tyre, me veprimet e tyre, janë pikrisht ata që kanë ndikuar në prishjen e imazhit dhe në shpërfytyrimin e asaj që konsiderohet jetë UÇK-ja jashtë vendit. Po ja u përsëris dhe njëherë, një citat të vetëm, timin, personal, jo citatet të medjave të këtushme të cilat i sajojnë, po të gjeni nga goja ime ose nga pena ime një citat të vetëm kundër ushtrisë qlirimtare të Kosovës, do t'ju kërkoj falje publike të gjithve. Asociacioni Gazetarëve të Kosovës sot ka mbajtur kuvendin për zgjedhjen e kryetarit dhe antarëve të bordit. Në garë për krehun e AGK-s ishin gazetarët Arton Mulliçi e Gjemail Dregja. Ky fundit, në votim të fshet, mori besimin e komunitetit të gazetarëve pjesëmarrës në këtë kuvend dhe do të jetë në krye të asociacionit në 3 vitet e ardhshme. Fitues ka dal kolegu Gjemail Dregja. Gazetari Gjemail Dregja do të jetë në krye të asociacionit të gazetarëve të Kosovës për një mandat 3 vjeçar. Në kuvendin e rregullt të punës, ai mori 171 vota nga 300 të regjistruar. Përshëndetje jashtëzakonshëm që do të jem në krye të këtij asociacioni dhe shpresoj, siç e thashë, do të punojmë bashk për të ruajtur dinitetin e gazetarëve, për të promovuar punën e tyre në mënyrën më të mirë, për të ruajtur lirinë e medias, lirinë e shprehjes në një kohë posaçërisht sfiduese në Kosovë, të cilën po e kalojmë aktualisht dhe besoj që duke qenë bashk, duke përkrahur njëri tjetrin. Në garë ishte edhe gazetari Arton Mulliçi, i cili mori besimin e 146 gazetareve që ishin pjesë e votimit. Paraprakisht, ai dha zotimin e tij para gazetareve. Unë do të përmend disa nga synimet me të cilat i kam hyrë kësaj gare. Identifikimi dhe dokumentimi problemeve të gazetarëve, krijimi një fondi të veçantë për gazetarët dhe themelimi një mekanizmi për sigurinë e gazetarëve.
kurse Gentiana Begolli, e cila deri sot drejtoi këtë asociacion, foli për punën e AGK-s në këto 3 vjet. Për gjatë 3 viteve mandat kemi reaguar në mbrojtje dhe i kemi përcjell mbi 71 raste të atakimeve të formave të ndryshme në drejtim të kolegëve tanë. Fillimisht përmes odës avokatëve, më pastaj me ndihmën e avokatëve private dhe IKD-s, ju kemi afruar kolegëve tanë kursut dhe mbrojtje ligjore falas. Në zgjedhjet e AGK-s u votuan edhe antarët të rinë të bordit të AGK-s, ata janë Nail Edema Selmani, Albionet Ademi, Besnik Latifi, Naim Sadiku, Burim Zariqi, Dugajgjin Rudari, Pranvera Behluli dhe Mentor Buzhala. E tani kur zgjedhjet lokale janë caktuar, ka filluar dhe prezantimi i kandidatëve të ndryshëm për kryetar të komunave. Një prej tyre është edhe në Skënderaj, ku sonte PDK-ja kandidoi Sami Lushtakun për kryetar të kësaj komune. Lushtaku pretendon që në këtë detyrë ta pasoi Bekim Jasharin, i cili gjithashtu si kandidat i pavarur ka paralajmëruar se do të rikandidoi. Lushtaku pretendon një tjetër mandat pas dy të mëparshmëve që kishte 4 vjet më parë. Kjo komunë cilësohet si bastion i PDK-s. Nesër është festa e Kurban Bajramit. Kryetari Bashkisë Islame të Kosovës, Myftiu Naim Tërnava, uron besimtarët islam me lutjen për solidaritet e mirësi mes njerëzve si dhe për krahje ndaj atyre që vuajnë nga sëmundje dhe fatkeqësi natyrore. Festat fetare të popullit ynë në vazhdimësi kanë kultivuar begatit shpirtërore para atyre materiale, urtësin para euforis, drejtsin para zulumit, paqen para konfliktit e dhunës dhe solidaritetin e bamirësin para kooperacisë. Kjo qëndron edhe të feste e Kurban Bajramit nga se në themelet e saj ka sakrificën, barazin, solidaritetin dhe mirësin, vlera këtu që si asë kusht tjetër. Kjo fest i sjellë për besimtarët dhe për njerëzimin. Të shijojmë një metes e sofrës e bajramit me dashuri e respekt pranë familjeve tona, pranë farefisit tonë, sepse s'ka gjë më të rëndësishme në këtë dynja se sa ruajtja e familjes dhe edukimi i drejtë i saj. E kemi për obligim fetar, po edhe tradit kombëtare që ta ruajmë familjen, ta kultivojmë, të kujdesemi, ta mbrojmë, të sakrifikojmë për te. Lejoni që në prag të festës së Kurban Bajramit në ditën e Arafatit të shpreh dhe mëshurinë time të thellë për viktimat që humben jetën ka përmbytjet në shtetet mike, Gjermani, Belgjik, Austri, Turqi, si dhe solidaritetin tonë me familjarët e tyre, duke lutur Zotin e Madhërisëm që sa më parë të stabilizohet gjendja e krijuar. Duke u uruar për festën e madhe të Bajramit, lut Zotin për shëndet, mbarësi, begati, dashuri e harmoni në familjet tuaja. Ma hajrem varsi festa e Kurban Bajramit. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të lajmeve, qëndroni edhe më pas me ne, se nga ora 23 mund të ndiqni magazinën Lajmet e Fundit. Mirëmbëjtje.